30 maturant diplomohen këtë vit në shkollën artistike e Prenke Jakova të Shkodrës, 12 tek artet figurative dhe 18 në muzikë. Drejtori i kësaj shkolle Anton Kaftalli tha se përveç studimeve të larta në Universitetin e Arteve në Tiranë, jo pak prej tyre kanë shfaqur preferenca për të studiuar në universitetet jashtë vendit. Me thënë të drejtën, unë po flas për përvojave të viteve të kaluara. Instrumentistët shumë të mirë ose këngëtarët shumë të mirë kanë një lloj trendit për me ikë jashtë me studiu. Edhe me mëri që do të vazhdojmë kjo, se për shumë po përmendi një pianiste të shkëlqyshme që ka fitu qmime tje zakonshme që marë nësimjet Odesa Meti, edhe me sigurit do shkojnë për studime në Austri. Ma nëj pjesa tjetër që është të mirë ose mesatar, gjellin fakultetet tona dhe preferojnë janë të preferu Universitetin Arteve të Shkodrës. Kaftalli thot se me këtë kontingjent plotësohen normalisht nevojat e sotme në institucionet kulturore, pasi kanë një përgatitje të admirueshme profesionale. Gjithkohën, sidomos në shkollën e mesme, janë tanë kohën të aktivizum. Po janë të aktivizum orkese simfonike, o janë të aktivizum në qendrën kulturore Pjetër Gaci, në kangën qytetare, o janë të aktivizum në ekspozitat të ndryshme. Pra janë fëmijë që kanë fillu një lloj aktivitetit artistik në qytetin e tyre, dhe janë të njoftë. E mendoj që ata disa për ty do të vazhdojnë edhe të plotësojnë edhe vendet tona. Qyteti Shkodrës ka disa institucione kulturore, të cilat kanë një mundësi të madhe për të angazhuar studentët e shkollës artistike, edhe interesi në këtë drejtim do të jetë i dyanshëm. Tana mundësit i kanë për me marë sa ma shumë dhe me aktivizu në zanësit e shkollës muzikës. Si që ka estrada, ty pas një orkestër mund të marë instrumentistë tonë, pse jo, edhe në zanës, sepse ata do t'jene e ardhmja e formacioneve tona. Kanë marë edhe në zanës të dalën nga konkurimet e teatrove të shkollave, kanë marë pjesë edhe në estradë, edhe si aktorë. Plus më nëj, qendra kulturore Pjetër Gaci, ose shpia kulturës e dikushme. Ashtë një institucion që ka i fjedja pazën ma gjanë për ne, që ka orkestrën simfonike, ka bandën, ka grupin e valëve, ka formacionin e këngës qytetare, pra ka ma shumë formacione ku e gjenë vetin e nxënësit e shkollës muzikës. Shkolla mesme artistike e Prenke Jakova në Shkodër ka mbi 200 nxënës për muzikën dhe artet figurative. Kontributi ndër vite i kësaj shkolle për përgatitjen e artistëve është i pamuhueshëm edhe në nivel kombëtar.